Jemi në qendër të Valencias, diçka është gati që edhe ekipi i Kosovës të jetë pjesë e ceremonisë hapse të këtij edicioni të FIA Motorsport Games. Në prapaskenë të unë shihet edhe në mas përfaqësimi me cilën në numër masovik e ka bërë Kosova, pra është rritur edhe numri i garuesve. Do të jemi në 5 disiplina me 7 garues me cilat Kosova do të prezantohet. E për herë të parë do ta kemi edhe në garën e driftit një përfaqësues i cili do të përfaqësojë vendin ton. Pra, gara autoslalomit, gara e kartingut, gara e GT e e-sports ku do të përfaqësohemi në Formula 4 dhe në GT, sikurse edhe në garën e driftit do të jenë disa prej disiplinave ku do ta kemi me të drejtë vëmendjen ton gjatë FIA Motorsport Games që do të bëhet në Valencia. 2 vjet pas debutimit të Kosovës në garën e Marsejës, tash është rradha që Kosova të lë gjurmë edhe në Valencia. Si do të qëndrojmë në aspektin rezultativ, kjo mbetet të shihet, megjithse Kosova ka patur një prej përfaqësimeve më të mira dhe gjithçka është gati që ta shohim edhe defilimin dhe momentin kur thirret emri i Kosovës. Vetë atmosferën që përshet këtu, do të kalëzës e qëfarë të nëzjozme për kryohet në Valencia, një qytetim rekullushëm, një atmosferë jashtë zakoneshte e mirë, pjesëmorë jashtë zakoneshte e federata sportive nga tërbota dhe pa përshkumë. Si rezultati pjesëmorës para 2 viteve në Marsej, realisht do të FIA e qëj mesajën në njën matë mirë të federata nacionale dhe na nuk hezitumë. Detyrat rrugës ka e me këty për Kosovë, mi zëtu do të që do të kryojmë edhe na disiplina tjera, kampionat e treja, edhe vetë puna do të gjatë vitit 2024, ose ma mirë me thonë do të kjo është rezultati punës si ashtë zakonisht të modhe gjatë vitit 2024. Pa tjetë do të shini më në dhe nashta me një moment tjetër kime vrejt edhe vete garuz do të që se cëllen, në se cëllen gorë që kanë marë pjesët e Kosovë, nashta që shbedonë, shtytja kryesore për marrë pjesë o kondë, se qysh cili do del ma i mire në një që me marrë pjesë këto. Pa dyshem do të egzista një dalem do të për Marsejës, se përshkak se tashti këtë vetë na i kemi edhe dy disiplinat të reja, dy disiplinat të cilat njona është e për afërt me një disiplin i sport, mirë për kur folim për drejt, pa dyshem do të që kam e pos shumë, kam e qenë një situatë jashtë dhe akonisht e mirë. Në më i vedon që nëse këta e përseritën shmedon ato angazhimet dhe së gërvitin e kalumë, nësë si vjetë du me konë edhe ma mirë. Po, realisht do dhe ka ndryshimet e garuz, dikush më nga një vitit kalum, dikush është tjeri, edhe në asvec pëdim, do dhe të se kush do të vjenë në amën shtetë të tjera, edhe kush janë këta, do dhe të cële povi këto. Po, fundi-fundit për këta e dim se kush janë, mi për nuk e dim ku nështorë, sëpse ka levizja dhe të sportista, nuk janë sportista të njerë. Marcel, 2 years ago, the Automoto Club Kosovo is experiencing the participation categories, including drifting and karting slalom. So, a big warm applause for them. Welcome, Kosovo. Thank you very much. Good luck this weekend. Most importantly, enjoy it, but also go for it. Now, next up, time for another Rookie Nation. Kjo është pista Ricardo Tormo në Valencia të Spanisë, e cila po i pret garat e dyta të FIA Motorsport Games pas Marsejës, ku Kosova ka patur një debutim të mirë. Tash është rradha që në ditën e parë të garave të shohim edhe performancën e Rion Tytënxhiut dhe Rubina Krasniqit, dy garuesit të cilët të vendin tonë përfaqësojnë në garat e karting slalomit. Por kur jemi te garat e karting slalomit, në të njëjtën pistë do të jenë edhe aktiviteti i autoslalomit atje ku Kosova përfaqësohet përmes
dy garuoseve tjera, dy garuosve tjera, Genc Masula dhe Dashuria Sefa, të cilët pretendojnë po ashtu rezultatet që mbase do t'i dërgojnë ata deri në podium. Mbetet të shihet nëse pista Ricardo Tormo në Valencia do t'u sjellë fat, ndërsa pjesa tjetër e garuosve që marrin pjesë do të jetë në aksion në disa pjesë tjera të Valencias. Për shembull, në Muzeun e Arteve dhe Shkencave po zhvillohen garat e e-sports, atje ku Kosova përvacohet përmes Drilon Ametajt dhe po ashtu edhe përmes Baran Karabeg dhe mos harrojmë që për herë të parë Kosova në kuadër të përvacimit në garat e FIA Motorsport Games këtë e bën edhe në garën e driftit përmes Dion Kajtazit. Uroj që gjithçka të shkoj mirë dhe garuesit të jenë të kënaqur fillimisht me performancat e tyre dhe pastaj të synojnë edhe përfaqësimet e mira. Kemi lënë në ditën e parë në sesionin e përgatitjeve, sidomos në garën e karting slalomit, edhe superfuqi të këtij sporti, siç është Gjermania, Polonia, Slovakët, Kroatët, të cilët me rezultate kanë qenë më dobët se sa ne dhe uroj që me këtë ritëm të vazhdohet deri të dielën kur do të jetë edhe mbyllja zyrtare e edicionit të CVM të FIA Motorsport Games. Ardhja në Valencia e ka vlejt shumë dhe është një ndjenjë pavëshkrueshme dhe jemi mundu me jap maksimumin tonë. East Parade of Nations and East Team Kosovo. Having entered three disciplines in Marseille 2 years ago, the Automoto Club Kosovo is expanding its FIA Motorsport Games participation 2024 with medal bids in 5 categories, including drifting and karting slalom. So, a big warm applause for them. Welcome, Kosovo. Thank you very much. Good luck this weekend. Most importantly, enjoy it, but also good luck. Go for it. Now, next up, time for another. Ndjenjë e pavëshkrueshme, emocionet, s'uni thojmë as me fjalë, është një ndjenjë. Ka qenë një ndjenjë papërshkrueshme kur kemi dalë me flamur të Kosovës dhe na ka përmend emri Kosovë, sepse mas pari kur Spanja nuk e ka njoftë si shtetë edhe na ka mundësu marë dheri këtë neve. E kena pat atë emocionin tonë se me cilin shtetë ka me nara. Kemi kalu në top 16 dhe pasaj kena pat për top 8 me garu me SN-in, ku e kemi te kalu, kemi fitu. Jena i në
për top 4 e kemi pat me Gjermanin, ku aty e kemi humb garen me Gjermanin, po kemi arrit deri në top 8, dhe është një knasi shumë e madhe për shtetin tonë. Normal që ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, edhe normal që e ka vlejt në ardhë këtu. Me shumë shtetet, 82 shtete, 700 garus gati dhe 26 disciplina, mi pa gjitha disciplina që une më parë kursi kam parë, është shumë bukur, shumë mirë, edhe me qenë një gardë botërore, është edhe më mirë. Ka qenë fantastike, ndoshta edhe pa ndryshme, me thirë emrin Kosova dhe me dalë për para gjithë publikët në Spanjë, edhe me përfaqësu Kosovën në garat në karting stanon. Më së pari pista ka qenë më e madhe, më e gjanë, po ashtu kartingat ka qenë elektrike, jo si në Kosovë me benzinë. Por adaptimi ishte shpejt, kemi pas disa gjëra për të adaptuara, por është pista, asfalti, gumat, por po ashtu edhe fuqia elektrike, që është shumë e shpejt në fillim. Normal që kam fitu shumë përvojë, edhe po është eksperiencë, po ashtu edhe shpejtësi, të garoj me gjithë botën, prej kontinenteve shumë ndryshme, edhe medaliteti është shumë mirë, edhe të mësoj për gabimeve që i kam bërë, po ashtu do të shtuj për para në gjithë disiplin tjetër që do të marrë pjesën e gjatë tjetës. Me të regu drejt, ka qenë një emocion shumë i madhë, se pare me përfaqësu Kosovën dhe vendin tonë, edhe e dyta që kam qenë emocionalisht shumë stabil, më thoni, kom menaxhu shumë mirë emocionet, edhe në rundin e fundit, kom thonë, kom ebë gjithë shka për vendin tonë dhe për ekipin tonë, gjithë që e bon edhe me dalë në top 3, nga 33 garus, më thoni, kemi mujtë Norvegjinë, dhe ashtu Kroacia kema e mirë, shtetet tjerave që i lanë basë. Eksperienca shumë e mirë, kemi shpesu me dalë në top 16, por fatkeqësisht s'kemi mujtë, po besoj që kemi jepë një maksimum, kështu personale kom jepë maksimumin tem, gjithë që kom lënë fush. Kjo për mua është tjera e dytë që po marrë pjesë në autosalom elektrik, e organizume prej Faskët, pra vitin e kalume kom fitu, po ashtu edhe si vjetë ka qenë gara dhe qmimi i malë për Valencia, ku prej 4 garave, 3-4 gara, jënë konë gjithësejt, dy i konë fitu, dy i konë pasë venet e treta dhe nga rënë e fundit të vendosë gjithë qka, që e konë fitu biletën për marë në Valencia. Pas garës të fundit në Kosovë, kërë përgjedhëm si fitus të qmimit të Valencias, kemi fillu me ushtru, u pregadit pikërisht për kitë garësët, gjithë që nga ka bo me arë direkt të ku jemi tash. Kjo pikpamja nga jashtë e kime njerë para gjykime që është një SUV madhe dhe dohet që është e rënd, po në momentin e parë, në praktikën e parë që e kom majtë në shtegun e ri, ka qenë diçka shumë e lehtë, në më thonë makina ishte shumë e mirë, ishte e menaxhueshme edhe kjo e lehtë, shumë për më uvëzit. Pra në më thonë, në gjdo gjiro veç më sejsha diçka tret e makina edhe ushtesha të vetja, kështu që kjo e përvoj shumë e mirë. K
krejt kjo është mësim për neve, në më dhonë 2022, si që keni cek, ka qenë e kundërta, ku është shoferi femën ka qenë më dominante, kurse këtë herë ka qenë e kundërta, kam qenë unë, po përbësej që pas 2 viteve do të kemi një rezultat më të mirë, përgatitje më të mirë, prej të dy anëve, jo prej veç një rëson, dhe po përbësej që të dyja kanë qenë mësim për neve që herën e arshme së pako një top 3 me sjellë në Kosovë. Nëse veç e analizojmë prej ku jemi orë dheri ku jemi sot, pra komplet janë përmi 80 shtete në Valencia, me që kombi kulturat ndryshme, përvojat ndryshme, shofer profesional, që kemi pas rastin veç në televizion, mi pas në YouTube, me i pa live është një emocion kjetë tjetër. Pra dhe shkëmbimi i ideve, shkëmbimi i përvojave dhe të i pa shoferat top që në bot, edhe duhe marrë parasysh që kam qenë top 3, është diçka për mu me marrë mësim që me shtu vetëm për ti limitit tim, e cila e bënd që në të ardhë më në nëmoj me studiu vetë në aloma shumë edhe me gjithë që ato hapsinat e vogla ku mëj me përmirësune që marrë në dështë top 2 se top 3.